Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këmbëvështrim. Unë sot jam në lidhje Skype me antarën e kryesisë Partisë Demokratike, zotin Engelet Alibeje. Zotë Alibeje, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbrëma juve dhe gjithë teleshikuesve të televizionit tuaj. Engelet, do të ndisim paka shumë me ngjarjen e ditës. Partia Demokratike ka vendosur të ankimoj vendimin e prokurisë së Dibrës për mbylljen e dosjes 184. Cili është komenti juaj lidhje me këtë? Ju saktësoj, sigurisht ne do ta ankimojmë, ajo se çfarë ne kemi kërkuar sot, pra me një shkresë drejtuar prokurorisë së Dibrës, kemi kërkuar së pari vendimin që ka marrë prokuroria e Dibrës. Ne jemi njohur nga media atë se çfarë prokuroria e Dibrës ka vendosur, pra duket një lloj vendimi që pushon çështjen e hetimit për një pjesë të zyrtarëve, dhe duket sikur vetëm për një pjesë të zyrtarëve të nivelit të dorës tretë e më poshtë duket sikur do të avancojë. Gjithsesi këto që janë duke u thënë janë thjesht nga media të përcjella. Janë vetëm katër zyrtarë lokal, mos gabojmë, do të thonë që ende nuk na është njoftuar zyrtarisht vendimi apo kërkesa përkatëse e prokurorisë. Keni parasysh që Partia Demokratike është denoncuesja, është kallëzuesja zyrtare e kësaj çështje. Pra kjo është e para çfarë kemi kërkuar. E dyta është sipas ligjit është kërkuar edhe dosja e plot hetimore që ka zhvilluar, ka realizuar, ka dokumentuar prokuroria e Dibrës. Dhe aty besoj do të shohim realisht cilësinë e veprimtarisë hetimore të prokurorisë. Pas këtij momenti, në bazë ligjit ne kemi të drejtën tonë për të bërë ankimin. Në kjo që do thash, është çështja juridike, aspekti juridik. Dhe besoj që është më i rëndësishëm aspekti i diskutimit publik të një çështje me vërtet interes të madh publik, jo vetëm brenda vendit, jo vetëm për Dibrën, jo vetëm për Shqipërinë, por kjo është një çështje e cila mori për masa të mëdha, për masa të mëdha ndërkombëtare. Keni parasysh që u dokumentua dhe u trajtua edhe nga trasetuesit më të mëdhenj mediatik ndërkombëtar, Zëri i Amerikës apo Deutsche Welle. Deutsche Welle ishte fatikisht ndër apo të tjerë trasmetues mediatik. Por ajo çfarë ishte më rëndësishme, besoj gjithë mbajnë mend, ishte fakti që kishte prova, siç kanë qef ti quajnë disa me zë dhe me figurë, për atë çfarë realisht ka ndodhur në Dibër. U transmetuan në disa media, praktikisht zoti Alibeje. Nuk dua të sugestionoj askënd, sepse në analizë fundit do duhet jetë sistemi drejtësisë ai që do duhet të vendosë. Por ama, ca të vërteta janë tashmë në sytë e publikut. E publiku nuk mund të bëjë sikur nuk i di, apo sikur nuk elaboron politikë. Ne kemi parë të gjithë, me zë dhe figurë, kryeministrin e vendit, ministrat më të rëndësishëm të qeverisë, pothuajse të gjithë ministrat, drejtuesit më të lartë politik, eksponent politik të Partisë Socialiste, të cilët në Dibër, në 11 shtator 2016, u instaluan në Dibër për një palëzgjedhje vendore dhe ku krijuan në miniatur, po e quajnë në Dibër, atë çfarë do të ishte dhe si duket është mënyra se si vepron pushteti sot me zgjedhjet. E përsëriti pastaj në 2017-ën, si duket kjo është mënyra se si ky pushtet di të trajtoj votën e shqiptarëve. Me presion nga njerëzve, me shantazh për në administratës, për largimin nga puna, me para, me përdorimin e policisë kompromentuar politike. Dhe kjo është, besoj në çështja e Dibrës, ka sigurisht vlera të forta juridike dhe do duhet për këtë arsye ne ta çojmë deri në fund, po aty kuptojmë realisht fytyrën e vërtet të qeverisjes. Fytyra e vërtet e qeverisjes shifet se si është në zgjedhje dhe pastaj pas zgjedhjeve kuptohet më detaj. Besoj është një alarm edhe për zgjedhjet e 25 prillit, domethënë që do vinë. Është alarm e vërtet, sepse po t'i rikthehemi pas kohës, dosja 184 është ajo e cila datoj në 11 shtator 2016-ës. Në 2017-ën
u realizua po i njëjti skenar, dhe mbani më tashmë me emrin një dosje tjetër, 339, e cila është pikërisht në qarkun e Durrësit. Dhe dosja 184 nuk ishte gjë tjetër, ishte vetëm prova generale që ky kryeministër bëri dhe për ta implementuar pastaj pothuajse në gjithë Shqipërinë në 2017-ën. Dhe tani për çdo njeri të arsyeshëm, jo vetëm që është po themi politikisht i skalionuar, siç jam unë, por edhe për çdo tjetër që mund të jetë i distancuar nga politika, e kupton fare qartë se në qoftë se ka ndodhur ky skenar në 2016-ën, mbani mend, ishte vetëm 3 vjet pas ardhjes në qeverisje të Ramës. Kur ka ndodhur në 2017-ën, 4 vjet mandati i parë në qeverisjen e Ramës, po në vitin e 8 të qeverisjes, ku qeverisja gjithmonë më tej, nëse do ta quajmë qeverisje, gjithmonë më tej degraduar, ku shteti nuk ekziston, ku institucionet nuk ekziston, ku ekonomia është gjithmonë më keq për njerëzit, e ku janë mbivendosur, të themi, edhe ngjarje të tjera, siç janë tërmeti apo pandemia, por që treguan në fakt akoma më tej degradimin e kësaj qeverisje. Dhe nga ana tjetër, pretendimin, siç mund ta keni dëgjuar, të këtij njeriu të dosjes 184 që kërkon të marrë mandatin e tretë. Ju kujtoj këtu për juve dhe për publikun tuaj se çfarë thoshte atëherë Rama, duke pyetur të gjithë falangat e policisë dhe të administratës që kishte hedhur për të vjedhur vota. A e plotësuat planin? Pra si vetë çfarë mendësie ecën? Kështu që është e pritshme që të instaloj edhe një herë të njëjtën skenar të 184-s në Dibër apo 339-s në Durrës, por kam përshtypjen që tashmë jo vetëm që është ndriçuar opozita po e po, sepse ne kemi ndjenë në kurën tonë dhe kemi ditur që në kryet herë se çfarë ishte ky sekt i ri që erdhi në pushtet fatkeqësisht për shqiptarët në 2013, por tashmë janë të qartë, të kthjellët qytetarët shqiptarë e me gjitha edhe ndërkombëtarët. E për këtë arsye besoj që të gjithë jemi në alert. Nuk bëhet fjalë për luftën për një mandat të tretë, bëhet fjalë për celebrimin ose jo të një regjimi të plotet me të gjitha dimensionet në Shqipëri. Që më besoj askush nga shqiptarët, shumica dërmuese e shqiptarëve nuk e do dhe do bëj gjithçka për ta refuzuar. Dje mësuam pak a shumë emrin e ministrit të ri të brendshëm. Një koment tuaj në lidhje me këtë? Është një nga ato ngjarje Blerin që nuk ka asnjë lloj ngjyrimi politik. Mund të ishte zotria, mund të ishte i zonjë tjetër, mund të ishte një tjetër, nuk është e vështirë për këdo që të nxjerrë ndonjë lloj konkluzioni politik për një akt të tillë siç është zvendësimi i ministrit. Do të thonë ngjarja e zvendësimit të ministrave sigurisht është ngjarje politike për majorancën, po e po. Sigurisht edhe për opozitën, po edhe për publikun. Por ajo se çfarë ka ndodhur e tempa frikë në këto 8 vite, është që ne nuk është se kemi një kabinet, ky vend nuk është se ka një kabinet me ministra të cilët kanë profilet e tyre të spikatura apo të dallueshme nga njëri tjetri, që përfaqësojnë karriera politike të ndryshme, nga drejtime të ndryshme. Janë thjesht ca fotokopje pa ngjyrë, pa identitet dhe për më tepër pa dinjitet të atyre që fatkeqësisht sot quhen ministra. Fytyra e vërtetë e qeverisë është thjesht dhe vetëm një. Ajo e Edi Ramës, e cili, ma them, dhe e them pas një loj përkejsimi e njësor, apo as një loj përçmimi, për nuk është e qeverisë thjesht dhe sundon. Dhe kur sundon, i rëndësishëm është vetëm njëshi, të tjerët janë zero. Këtë arsye nuk të japë do të asë një loj konkluzioni, a të japë vetëm një loj konkluzioni tjetër të japë, sepse për gjatë këtyre ngjarjeve, po themi edhe të ngjarjes vrasjes dhe ekzekutimit të riu 25 vjeçar në derë të shtëpis, dhe ngjarjeve të revoltës të rinjve për disa ditë me radhë në Tiranë, dhe jo vetëm në Tiranë,
u artikulua, pra i cash mund të artikuloj nga një lëvizje revolt spontane si që ishte, edhe një kërkes, kërkesa për dorheqjen apo për shkarkimin e drejtorit të policisë, dhe ju e dini dhe keni parasysh se cili ishte artikulimi Ramës. Gjithçka do të ndodh, 500 milë të dalin rrugë, vetëm Ardi Veliu nuk mund të shkarkohet dhe nuk do të shkarkohet. Që nuk do të thot asgjë më shumë për se sa fakti, që është shumë herë më rëndësishëm drejtori i policisë se sa ministri i rendit. Përse? Sepse, ju thashtë pak më parë, Rama nuk qeveris me njerëz politik që mbajnë përgjegjësi politike me tyre që duhet jenë ministrat, por sundon në bazë të një regjimi policor, dhe në regjimin policor, figura më kërësore e sundimtarit është drejtori i policisë. Ja pra, në fakt, u kërkua nga protestuesit dorëheqja e zotit Ardi Veliu, po nuk ndodhi nga ana e zotit Rama. Ai vazhdimisht, i madje akuzoi opozitën që qëndron prapa këtyre protestave, do të thonë. Sa qëndron kjo? Po, me sojta në tashme është bërë ditur për të gjithë, që sigurisht që opozita nuk është se ka qëndruar mbas këtyre protestave. Për shumë arsye. E para, ne përse do të kishim nevojë, domethënë do t'i thras këtu inteligjencës mesatare të kujdo njeriu. Përse do të kishim nevojë ne si opozit që të ndiznim zjarrin e madh opozitar me një ngjarje të tillë fatkeqësi? S'kemi asnjë lloj interesi, po ju them edhe në terma të llogarive politiko-elektorale. Pse e them këtë? Jemi në vitin e 8 të qeverisjes. Në këto 7 vite të cilat kanë kaluar, nuk kujtoj unë dhe besoj si unë nuk kujton askush nga shqiptarët një premtim të vetëm të mbajtur nga Rama. Vetë se dështime. Meri një meralë, nga dita një dhe deri dje. Vetë se dështime. Jo vetëm kaq, gjendja ekonomike gjithmonë më tepër para se sa të ndodhte edhe pandemia, ka qenë e tillë që gjithmonë ka qenë rënduar dhe vetë shqiptarët e kanë ndjerë në lëkurën e tyre, largimi i shqiptarëve, migrimi masiv është tregusi më i madh i kësaj gjendje të vështirë ekonomike. Jo vetëm kaq, por se edhe fatkeqësia natyrore, tërmeti nga njëra anë, apo dhe pandemia që kanë ndodhur, në një farë mënyrë e kanë egzaltuar të lloj degradimit të ekonomisë dhe të gjendjes sociale në vend. Dua të them, nëse do të tregojemi se jo, edhe cinik, në krye të këtyre 7 viteve, 8 viti 8 i qeverisjes, me këtë pakënaqësi anë mban vendit, me këtë mbledh, me këtë vrerë do të thosha unë ndaj qeverisjes, për opozitën nuk ka asnjë lloj motivi tjetër sepse do duhet të shtojë diçka më tepër tek mbledhi. Për arsye, nuk kishim asnjë dëshirë apo interes për të dhënë spunt të ndonjë lloj revolte siç ajo ndodhi. A përkundrazi, sjellja normale në krye të 7 viteve, vitin e 8 të qeverisjes, të opozitës është që pasi kanë dëgjuar dështime, shfajsime, hedhjen e fajit të kundërshtari, një gjendje ekonomike kaq të rëndë, shqiptarët sot duan një ofertë politike, po mbi të gjitha ekonomike, për dy nga gjëmat e mëdha që i ka rënë. Gjendjen ekonomike nga njëra anë dhe atje që është e rëndësishme për përballimin e pandemisë, të cilën ne kemi bërë dhe kështu do të vazhdojmë në Blerim deri në fund. Realiteti pra, lidhur me revoltën, është ishte revoltë spontane. Ishte revoltë spontane dhe unë mund t'ju them që vetëm mori shkas për shkak të vrasjes dhe të ekzekutimit të riut Klodian Rasha. Se në fakt, po të shohësh se kush merrnin pjesë, dhe se ishte spontanisht e organizuar, ishte revolt e pjesës re të Shqipërisë, po quaj të Tiranës. Faktikisht ishin të rinj. Ishin refuzim ndaj sundimit, është refuzim ndaj regjimit. Ata mund të mos kenë të artikuluara ide politike, kërkesa politike,
por thelbi është ishte refuzim dhe revolt ndaj regjimit. Edhe fundit që ta mbyllë mos u zgjaste kjo pikë, e vutëre panikun e madh të Ramës, i cili një orë më parë sa mbritin Tiranë, në fakt sepse 3 ditë që ishte në New York duke bërë pushime, nuk gjeti po themi një 30 sekondësh për të shkruar në Twitter, siç e bën zakonisht, një ngushëllim njerëzor për familje, por saç erdhi në Tiranë, e vetëm një gjë që pa është se si t'ia hidhte fajin ose ta konsideronte si organizator opozitën. Ajo se çfarë e goditur atë dhe ka goditur fort, është fakti se ai pa se aty në revoltën e të rinjve kishte edhe djem e vajza demokratësh, po kishte edhe djem dhe vajza socialistësh. Kishte djem e vajza të varfër të periferisë, po kishte edhe djem e vajza të rinj të shkolluar me familje në gjendje të mirë ekonomike. Çfarë del si konkluzion dhe është ata të cilët ai kanë hati për ta kuptuar që mlefi, revolta është sot anemban në çfarë do lloj dimensioni në shoqërinë shqiptare, horizontalisht dhe vertikalisht. Kjo është ajo se çfarë realist ai trembet dhe që u mundua pasandaj ta spinonte mediatikisht, sikur ishte orkestruar nga opozita. Kur proteston opozita e di mirë Edi Rama se si proteston. Zotja Libeja, ju e prekët pak më përpara, pandemia në vendin tonë, si po menaxhohet nga ana e qeverisë? Po mjafton të pyesësh, dhe besoj tashmë gjithmonë më tepër janë duke bërë familje të cilat janë prekur në një farë mënyre nga kjo smundje. Të cilët rasti fatkeq i ka detyruar që të frekuentojnë shërbimin shëndetësor shqiptar. Qoftë atë për mjeku të familjes, qoftë atë spitalor, dhe u besoj që të gjithë bjen dakord në një emrus. Sigurisht që do duhem falenderuar të gjithë mjekët, stafi infermierve dhe kushdo tjetër të cilët janë duke bërë një punë, një luftë, vërtet një luftë për të përballuar këtë situatë, por nga ana tjetër janë të lënë jetim, janë të lënë në mënyrë të vobekt pas një mbështetje nga ana e qeverisë. Kjo për sa i përket gjendjes së pandemisë si pandemi, si sëmundje imediate që ka kapur njerëzit. Për sa i përket pasadaj efekteve të tjera dhe efekti më i madh është efekti ekonomik, mjafton të bëni krahasimin me Kosovën, mjafton të bëni krahasimin me Maqedoninë për ndihmën që shteti i ka dhënë biznesit në ato vende. Paketat e ndihmës ekonomike që i ka dhënë ka kaluar tek paketa e tretë, disa tek e katërta, ndërkohë që në Shqipëri as e dyta nuk është se ka shkuar në destinacion. E mjafton kjo për të parë sot që vetëm një shifër të jap një 100 vetëm gjatë situatës pandemisë, vetëm 100.000 vende pune të avulluara. Me kjo është një goditje e rëndë për ekonominë shqiptare. Pra qoftë në aspektin shëndetësor dhe qoftë në aspektin në miheshëm atë ekonomik, besoj që ka qenë në situata më e rëndë e mundshme përballimi, do ishte fjalë e madhe ta quanim përballim. Thjesht një flamur i bardh i nisur nga kjo qeveri, e cila në fakt të gjitha ato para, sepse gjendjet e rënda ekonomike apo gjendjet e rënda shëndetësore përballohen me para nga buxheti i shtetit. Është e para, është kampione për t'i çuar në incinerator, për t'i çuar në PPP, për t'i çuar në koncesione, në luks. Ja pra, kjo është pandjeshmëria politike, po mbi gjitha pandjeshmëria njerëzore e njeriu që fatkesisht sot drejton këtë vënd, që e ka lënë popullin e vetë në lëngat të delgjet dhe ka lënë në mshirën e fatit. Kjo është situata e përballjes së qeverisë me këto fatkeqësi. Zoti Rama madje në mëshirë të fatit premtoi që vaksina do vi shpejt, domethënë sa mund të jetë vërtet kjo, zoti Alibe. Po që kjo qeveri të vetë me një gjë që e ka, si tu ashtë, pa dogan, janë premtimet. Po në fakt, në bani mëndë, të tre ditë që shkoj për të bërë ekskursionin e vetë në New York, Rama, për që fa shkoj, në bani mëndë? Shkoj për të siguruar
vaksinën. Dhe si erdi? Vaksinë nuk ka. Sigurisht që këtu nuk duhet të them që nuk do të ketë mundësi ky vend, sepse ky vend, edhe pse sot është në duart e pa jot njerëzore, në duart pa sigurta të këtij njeriu që sot është kryeministër, po besoj ky vend ka dhe do të ketë dashamirës nga ata të cilët do t'i gjenden afër. O sigurisht kjo është një gjë e cila nuk varet totalisht, në, të themi nga sforcat që bëjë qeveria, varet dhe nga shumë elementë tjerë të huaj. Unë besoj që do t'ishte shumë dinjitoze që qeveria të përballon të situatën, që ato që farë kanë në dorë, si që kanë bërë dhe vëndet e tjera, ti bënde. I kështë kjo është ajo themun që është sinjali keq. Sinjali keq që ndoshta dhe historia e vaksinës për këtu, tek ne do tjetë ndoshta një ngjarje e shtyrë në këto në vitin e ardhshëm. Kalojmë tek zgjedhja 25 prillit, zoti Lebeaj, sa solida është opozita përpara këtyre zgjedhjeve? Kam parasysh që kemi edhe një parti të re në tregun politik, që është Lëvizja për Ndryshim e zonjë Stopalli. Komenti juaj në lidhje me këtë. U besoj që kjo opozitë sot është më solide se kur. Madje mund të të them që është ndoshta soliditeti më i fort që opozitat në njëherë kanë pasur. Dhe jo thjesht dhe vetëm se mendoj, dhe jo thjesht dhe vetëm se i përkasë dhe janë përfaqësues i opozitës, por mundohem këtu që për këtë do skeptik, apo për këtë do që kërkon një lloj analize logjike, të arrijë në këtë lloj konkluzioni, po mundohem që të jap këtë lloj logjike. Opozita është një koalicion me shumë flukse politike drejtuar nga Partia Demokratike. Historia politike tregon që soliditeti, monolitizmi i opozitës varet më së pari se sa të afërta, se sa të ngjashme ka linjën ideologjike dhe ka dhe linjën programore. Pra, nëse parti politike kanë programe të ngjashme, është e pritshme që ato të jenë në, me njëra tjetërën të jenë në opozitë, të jenë në koalicion. Në fakt, koalicioni i opozitës së bashkuar sot që flasim në Shqipëri nuk është një bashkim ideologjik apo bazuar të ideologjia apo bazuar të linjat programore. Sigurisht linjat programore sot aq të vogla, aq të pakta sa që janë në përbashkojnë. Ne në përbashkojnë një diçka tjetër. Nevoja, kërkesa, interesi i publikut shqiptar për të rëzuar një orë e më parë regjimin cili është instaluar sot në Shqipëri. Është kjo nevoje e madhe e cila ka bërë që të gjitha flukset partijake, parti PD, LSI, PDU, PR, agrare, ambientaliste, demokristian, e kështu me radhë, dhe jo vetëm flukset politike partijake, por dhe segmente të caktuara të shoqërisë që nuk janë strukturuar si parti politike, janë të tilla që kanë një kërkesë të përbashkët të rrëzojnë, të largojnë një orë e më parë regjimin e Edi Ramës. Pik! Kjo është fjalia e parë dhe e fundit që na përbashkon. Është nevojë e madhe. Është nevojë e madhe jo politike, jo partijake, po e shoqërisë shqiptare. Refuzimi i kësaj qeverie nga shoqëria shqiptare sot është në nivelet e 80%. Me çfarë do lloj sondazhi, me çfarë do lloj fokus grupi që mund ta bëni, u arrin këto shifra. E për këtë arsye, sot që flasim, koalicioni i opozitës është më se i konsoliduar. E fundit, ato çfarë vinë në 25 prill nuk do të jenë një garë politiko-elektorale midis të themi njërit fluks partijak, si që është opozita e bashkuar, dhe një parti e tjetër në majorancë. Jo, do tjetë një referendum, njerëzit nga njëra anë, qytetarët nga njëra anë, shqiptarët nga njëra anë, dhe një njeri i vetëm nga ana tjetër. E ngjashme kjo edhe me skenarin e zhvilluar në 92-shin në Shqipëri. Unë jo pa qëllim, ju thash, zotja Lebeaj, duke patur parasysh edhe deklaratët e
aleatit tuaj, që është Zoti Duka, që ka shfaqur pretendime sa i përket garimit në Durrës, domethënë ka pretenduar që të jetë në vendin e dytë ose në tretë ose ndryshe do të dalë në vete, domethënë. Si është gjetur formula mes koalicionit opozitar? Kjo është një çështje që përket blerim taktikës elektorale. Po flasim për një gjë që është shumë herë më rëndësishme dhe më e madhe se sa taktika elektorale, po themi për frymën. Frymën politike, frymën publike, frymën sociale. Kjo është baza. Mbi këtë pastaj mund të fillosh të ndërtosh edhe të gjitha taktikat e mundshme. Do sigurisht taktikat janë për një, po themi për një koalicion të stërmadh në fakt. Jo politik, jo partijak, po një koalicion i madh shqiptarësh, siç është duke u ngjizur rreth opozitës së bashkuar, besoj unë pastaj që taktikat vinë në radhë të dytë. Me një koalicion, me dy koalicione, me tre koalicione, keni parasysh, po e sjell në vëmendjen tuaj edhe luftën e madhe dhe të paprincipt që kjo maxhorancë Edi Rama bëri duke ndryshuar kushtetutën, duke ndryshuar kodin zgjedhor, me idenë për ta shkartisur, po përdor këtë fjalë, opozitën, që me taktikat e veta, me strategjitë e veta jo të principta, jo të moralshme, të mund të kacavirë të marrë në një mandat më tepër aty këtu. Sigurisht, brenda të gjithë kësaj skede, edhe opozita është duke studiuar edhe ajo taktikat e veta elektorale. Sigurisht, ne një parti politike me, po themi, me një përvojë të gjatë, edhe përsa i përket mënyrës së strukturimit, qasjes ndaj fushatave, mënyrës së dozimit të forcave, bazuar në sistemin elektoral që kemi, do të vi koha dhe besoj që është, jemi në momentet e fundit, u do të bëhen publike jo vetëm taktikat elektorale të tipit sa koalicione, por edhe për mënyrën se si do të akomodohen edhe aleatët tanë. Dhe kjo është pjesë që diskutohet në pjesën më të lartë drejtuese të Partisë Demokratike. Ajo që duhet të themun për aleatët është një lloj falënderimi, një lloj vlerësimi për të gjitha aleatët tanë, të cilët nëse kanë pasur të lehtë ekzistencën politiko-partiake. Dini fare mirë se sa e vështirë është që një parti e vogla, apo parti të lindur arishtas të mund të mbijetojnë në këtë trual të vështirë partijak. Por kanë treguar vlerë që edhe atëherë kur kanë qenë në tundimin e shantazhit, edhe të terrorit, apo të joshjes, që ky majorancë i ka bërë këtyre partive politike në mënyrë që ta lini partinë demokratike të vetme. Ju kujtoj në rastin konkret të Zotit Duka se çfarë i është ofruar në 2017, në vetë ai e ka thënë, e kjo është një vlerë. Para se të jemi njerëz partiak, para se të krijojmë parti politike dhe linjë ideologjike, do duhet të jemi, po themi, të veshur me moral dhe marrëdhënia. Marrëdhënia midis përfaqësuesve politik duhet të jetë midis marrëdhënie njerëzore. Për këtë arsye, personalisht e kam një lloj falënderimi për secilin nga përfaqësuesit e partive politike aleate. Do të gjendet një zgjidhje e cila do të akomodoj dhe do të optimizoj të gjithë votën opozitare, jo vetëm Durrës, jo vetëm për Partinë Agrare Ambientaliste Zotin Duga, por për të gjithë përfaqësuesit aleatëve tanë. Sigurisht, në bazë të forcës, në bazë të madhësisë, në bazë të asaj çfarë kanë treguar. Në terma shifrore. Duke qëndruar sërish tek zgjedhja 25 prillit, ka filluar të artikulohet ideja e votës me postë nga ana e diasporës. Një gjë që u debatua shumë edhe në SBA, a e shifni si kërcënim për këto zgjedhje? Po, nuk po nisem nga ajo çfarë u debatua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sigurisht unë nuk jam nga ata që besoj që vota me postë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u manipuloka, u vidhka apo tjetër soka. Nuk ndodhe, kam këtë besim dhe nuk kam dhe skërkoj asnjë lloj prove për të vendosur në dyzim. Ajo që farun kam vërtet dyzim është fakti që në Shqipëri ka një përvojë të hidhur që vota e shqiptarëve
shantazhohet, vidhet, tjetërsohet, manipulohet. Dhe është bërë me shqiptarët brenda vendit. E filluam diskutimin me dosjen 184 apo jo, po ç'ishte ajo? Ishte shantazhi drejt për drejt i shtetit duke përdorur falangat e administratës shtetërore ndaj të ngratëve shqiptar në frikën e heqjes nga puna e në frikën apo në njoshjen apo në terrorin për të vendosur prangat në dorë në Dibër në atë kohë. Në një atmosferë ku kanabizimi i vendit edhe në Dibër kishte ndodhur. Pra shihni, për këto domendje të arsyeshme që e shef se cila ka qenë qasja e këtij njeriu Edi Ramës, e filloi në 2013 me të fortë me gangster. E vazhdoi me para në Korç. Ju kujtoj, zgjedhjet e menjëherësh në lokale që u bën në Korç, ishte i pari rast kur edhe doli në xhiro e filmuar shpërndarja e parave. Vazhdoi personin në 2015-ën, ku vendosi të fortë për kandidat për kryetar bashkie. Në 2016-ën Dibër e njëjta historie 2017-ën. Do të thotë, marrëdhënia e Ramës me zgjedhjet e lira të ndershme, pra ta lër individin shqiptar të votojë si çdo, është një marrëdhënie që nuk ka asnjë prerje me njëra tjetrën. Për këdo njëri të arsyeshëm, do të filloj të mendoj që ky njeri, që për shqiptarët këtu brenda vendit nuk lëgure kusur për ta manipuluar votën, si mendoni ju do të bëj për votën që është votën e migrantëve? Kur dhe infrastruktura nuk është? Sigurisht, Partia Demokratike ka qenë e para për votën e migrantëve. Në 2017-ën, atëherë kur ne ishim në parlament dhe kishte një komision të reformës elektorale, një nga çështjet e ngritura prej nesh ka qenë pikërisht çështja e votimit të emigrantëve, me rregulla dhe pa manipuluar. Ka qenë një nga dosjet të cilat janë trajtuar. Po doni ju edhe për një arsye fare të thjeshtë, o Blerim, edhe për ata që na dëgjojnë edhe na shohin. Nga 2013-a, më falni, e këndej, shqiptarët ka njohur një val të fort emigrimi, ike nga vendi. Po ju statistikat si e tregojnë një gjë të tillë. Shqiptarët që kanë ikur, këta janë dashamirës të qeverisë? Absolutisht jo. Janë thjesht mbi të gjitha janë demokrat. Dikur të hequr përdhunshëm nga puna pas 2013-s me familjet e tyre e radh pas radhe çdo njeri i cili nuk përkëdhelej nga qeveria, po kamzhikohej prej saj, ishte i detyruar të emigrante. Dhe këta janë një potencial i madh votuesish për opozitën. Dhe është një aritmetikë e thjeshtë elektorale kjo. Prandaj ne kemi kërkuar të parët çështjen e votimit të emigrantëve. Ishte kjo qeveri e cila nuk përmbushi as detyrimet ligjore, madje ngriti edhe një qeveri për këtë, më falni, ngriti edhe një ministri, ministrin e Zotit Majko, për të regjistrimin e tyre, dhe nuk ka bërë asnjë regjistrim të emigrantëve. A, në qovë se do të tentojnë, si që unë dyshoj këto momentet e fundit që të përdori këtë votën e migrantëve për të mbushur gjepat apo boshliqet e votave brenda Shqipërisë, kjo është një gjë që do tolerohet, se s'ka si tolerohet. Do merrni masa, më thonë, për ta kundërshtuar. Po, unë besoj që nuk është vetëm çështje marrje masash, po ju them këtë gjë, që në atë reformën e famshme të kodit zgjedhor të nisur në 5 qershor, bitisur në 30 korrik, është përcaktuar që do të jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ai i cili do të miratoj rregullat shtesë, rregullat e plota për votimin e emigrantëve. Dhe në fakt, më kujtua një gjë, ne atëherë, pra në 5 qershor, kur marrveshja u konkludua, mbani mend, ne kërkuam një ore më parë që të miratohej në parlament, ligji, kodi zgjedhor, në mënyrë që pasi të miratoj kodi një ore më parë, të ngrihej Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra ne atëherë besonim që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në formatin siç është, do duhej të ishte i emëruar nga kuvendi që në korrik. Madje
më para se sa korriku, në mënyrë që këtë kohë, fund korriku, gushti, deri në shtator, të ishte përdorur për të miratuar jo vetëm rregullat e votimit të emigrantëve, por ndoshta infrastrukturën e duhur. Ç'bën këta? Këta e shtyn miratimin e kodit zgjedhor, madje jo vetëm kaq, po i këputën edhe një të ndryshuar të kushtetutës, e të ndryshuar dhe të kodit zgjedhor dhe pat se kur u emëruan antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që edhe kohë fizike nuk ka për ti për të miratuar rregulla kaq të detajuar dhe delikate siç është çështja për cilën po flasim. Dhe bie pyetja e fundit, kush janë pritshmëritë tuaja për zgjedhjet 25 prillit? Fitore pa diskutueshme. E thellë. Jo e Partisë Demokratike, jo e Lëvizjes Socialiste për Integrim, jo e koalicionit ton, por e shqiptarëve. Do të jetë një dërmim i madh i regjimit që ka instaluar Rama. Shqiptarët në momente historike kanë ditur të marrin vendime të drejta. Ky është një moment historik. 25 prilli është një moment historik. Përballë qëndron fati individual i çdo shqiptari, fati i çdo familje me fatin e familjes së Ramës, me fatin e luksit të Ramës, me fatin e përkëdheljes së Sedrës prej diktatorucit të Ramës. Unë besoj që shqiptarët do të fitojnë edhe pse Rama do të përdor të gjitha mjetet e mundshme. Do të jetë një fitore e thellë, e fortë, e cila do të japi leksione të mëdha për demokracinë, jo vetëm për sot, por edhe për nesër. Zotëri Beu, unë falenderoj që të kisha në emisionin Këndë Vështrim. Ju falenderoj për mundësinë që më dha, që më dhatë dhe ju uroj gjithçka të mirë për ju dhe faleminderit tuaj. Faleminderit edhe një herë, zotëri Beu. Gjithë mirat. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndë Vështrim për sot. Ishim në një lidhje Skype me antarën e kryesisë Partisë Demokratike, zotin Enkeleta Libejaj. Unë ju lidh takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.